Ky zjarr i për masave të mëdha më 23 shtator 2023 shkaktoi një dëm kolosal në kompaninë e bujrave Deutsche Color, e cila për fat ishte e siguruar nga shoqëria Alpsig, pjesë e Castrati Group. Menjëherë u aktivizuan mekanizmat e vlerësimit dhe përcaktimit të dëmit financiar, i cili këtë herë theu rekord për kohën, cilësinë e dëm shpërblimit dhe shumën e lartë prej 2.4 milion euro, por cilat ishin etapat nëpër të cilat kaloi ky proces. Bashkëpunimi me Alpsig do ta konsiderohet një bashkëpunim shumë efektiv, pasi Alpsig u përgjigj në një kohë rekord, duke i dhënë një shtys zhvillime dhe rindërtimi të kompanisë. Alpsig, pjesë e Castrati Group, veproi shumë shpejt, duke paguar dëm shpërblimin e plot në vlerën 2.4 milion euro, tregon zëvendës drejtori i përgjithshëm, Dritan Castrati. Alpsig, në politikën e tij kundër klientëve të siguruar, ka një mision. Ata dhe në shërblimet në kohë sa më të shkurtër të mundshme. Në rastin konkret, kemi vënë në lëvizje të gjitha strukturat për vlerësimin e dëmit, përfshirë disa studio vlerësimit të jashtme, me qëllim që të mbaron procedurat një kohë rekord. Dhe sot që flasim, përveç kësaj të parë të cilën e kemi kaluar brenda 7 ditëve të para, i siguruar ka marrë në bankë vlerën për 2.4 milion euro. Ky dëm shpërblim u krye edhe në sajt të bashkëpunimit me gigantin e risigurimit në botë, Hanover Re, për të cilin flet zëvendës drejtori i shoqërisë Alpsig, Plerent Hamzaj. Për sa i përket sigurimit pronës, ne jemi lider në sigurimin e pronës dhe sigurimin e biznesit. Shoqëria Alpsig bazuar në stabilitetin financiar të shoqërisë, si dhe mbështetjen e vazhdueshme nga ana e risiguruesit, që është Hanover Re, një nga liderit botëror të sigurimeve, ka bërë të mundur që të ofrojë mbulime shumë të larta në qindra miliona euro për klientët e saj. Gjithashtu ka vërtetuar koherencë dhe pagesë me përpikëmëri në rastin e dëmëve të tërmetit 2019, ku kemi trajtuar rreth 1700 raste dëm shpërblimi dhe paguar klientët një kohë rekord. Alpsig, pjesë e Castrati Group, është shoqëria numër 1 për dëm shpërblimet në vend, duke u bërë kështu lider në industrinë e sigurimeve.